Por shëndetje për këtë juve, jena rikthy me ri prej këtë radhës. Emocione kam ajdi, emocione kam. Cer, kër e zonë shkë ngusht që këtë su zhukin emocione kam. Cer, kër e kërë prej këtë bukë emocione të zemra, rahjet e zemrës. I kam momentalisht pulsin 280 ato më rej. Qëtu cer bo, në rëni më halë shumë një ide të fort. Një ide që palit. Oles, minjer. Të sugja, e haket fore. Ka zonë gjumin balkon. Te ka u qia. Mirë po, e që ka bo? Ajdi që ka bo kungshin. Ajdi që ka bo? Te vlogi e kalum, e kini po që e kina marrë jastikin. Në të marrë jastik kërkon, jemi e kina shti nuj. Nëse ere e ka bo një skjen, të fejt nuj. E kini po, për ato që se kam po, këshirme. Kërave kjo e që? A e lidhë në bëna? Mështë ka i bëna? Paruj me arafë që, se këma njaka. Këtë bëna, plej me këtë njome. Hini bëna rojë lip nëve. Hajde. Shka babo hoti. Okej, e potë. E tash, Loçka ka shku jastikin. Unë i kom thonë qitën e terët jastiki. A i ka mortë jastikin, e ka shtrinë. Edhe e ka lonë të kauqinë. Kauqin më ka bo të qo, une, pitë sava, kauqin e konë zërë në balkon, mu tërë. Edhe kauqin është momentalisht në balkon. Po, aj si miti, ka shku atë, ishtu full përzën telefon, asë di shka bëjki, u ka shrit e kauqin, e ka zonë gjumin në balkon. Eshti, në shka do të mi bo në rëdina tina? Me mitë. Ajde, ajde, t'ju ka zërë pak edhe këtë dhe. Nëse... Shots, ngo. Ngo se në vijë. Dhe shumë të fërë për përpërk. Qëtë po? Ku është e? Falë. E gjallë edhe me bo? Këta me gjithë dojë. Tu fletë janë dojë. Po leve... E një sekundë pullu. Këta mi thilë ma të gjemë në altë. Duna në me edhe ujësore, që nëse me të do në fyshë më. Pa, një pojtë, ishi terenin e... Terenin e ishi që shështarë. Sko, lirë, në që në me kapë që kjo këtë senën, kjo e jene, kjo hejkë. Pa, në me qita mu, fa, ato e në fika shkura, karati me flejtë. A di shakë në terenin? A di shakë në terenin? Veq e kapë, në dhe... Jopë në zorë, a qovët më rëndë, në rëndë, në rëndë, në rëndë, në rë Qita këtë shtratin, mu tërë. A i ka shku ka shtrija ti. A mu ne gumlon përmijat. Qëtën ataj, që shtrija është plash. Perenje. Lizhal. Lizhal. Një, dy, tre, katë, pëzri. Ka të dojtë pashtë të sanë në pasë. Meja botë. O të kështë, kja me kallë, shumë ati. Kja me kallë, edhe kja me fukën një. Qaqë. Ama kina me para, para është pak asilë. O ti, pa, e cëve se nuk
Bebe, mu su zajebali, već iš kamerao pišt. Razveš kina me, mom, mam već džuj, dobro. Be džuj, da kaj bali, ne. Ajke, ni gram ne. Rezuješ, mango, lakav, šukada. Me da džumi, mu zbe, boja, nideš kada, maksimum potere, bebo. Ne znaš, ne, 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 Mili, ti ljošk potere, bom se ti se ne maviti. Vabaj, zba. Nimi. O, sas. Sah, ma pa. Ajde. Ajde, ajde, ajde. Što razumiješ? Am šerni goj na već kuđi. Hej, ti me mogu bilje, fakin. Hej, ti me papuči. Hej, ti me papuči da se nimiš. Kape be se ki nuj be, kape be. Pa, ti ka fri e ndo të mbaka. A, po të të tjo, valla e pek nërë. Ma bina o lepë se piti ujë. O! A ti mira? A ti mira? Ke i tam ka ojë të mbaka be. To ne bo na flamë me një redinë. Përshëndetje të prekit juve, sot e na rikëtuj me një video trollës. Po, në këtë video, kënë mi bo Frank, krejt grupit Tim Flatra, që të fëtë Alaudinit, Naserit, Milit, edhe Visarit. Edhe Dullës. Po, edhe Agës Dullë. Kënë me thonë që shosh këtë Franki, unë e këmë bëhe të vlogi që i kema për para, jastiki që u lak, unë e këmë marë, para se me shku në Bromje, unë e kumora dhe e kumlon të kreveti i Alaudinit. E kumlon që t'lokët kreveti. Edhe të nxire jashtë krevetin bashkë me jastikun. Që ki kam ju thonë ative që të mbojnë prank mu të më fugin nuj. Po edhe krevetin e kina nxire në balkon ati mu tërë edhe ki kam e... Kam e zonë gjumi, këshë me një e zonë gjumi ati në krevet. Po. Edhe une ati vë dyve shkoj ju thamë, ajte i bëjmë prank një mejti. Po, ajte i bëjmë prank e fuk në nuj. Po. A une faktikisht, ku t'pi nuj, une kam u bo kinë sekund dek. Po, këshë... Kinë sekund dek. E ka zonë gërë që nuj. Në ka kop edhe kam e nejt për me nuj, që double prank, kjo i thot. Kështë që... Prank? Prank ma sprengi. Prank ma sprengi. Që që bashk të bovi shumë zene. Aje. Që që qiem, ja? Po, jo, do prank ju me.
O que é que você está fazendo? Eu estou com medo, essa é a sua dúvida. Eu estou com medo. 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 Që s'ka zonë që nishe? Praaa! Veç të rajë këtë idej! Po, vete me të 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 kina boni video. A dhe që më flejke? Unë e kumë shtimë në redini që t'i thojë ju e të mbojnë të mbojnë të rajë. Unë me kajtë të kumë lënë një stikin, që i plogët stikin. Që është në ujtë, unë që i plogët, që ka qesë në jashtë. Që në me ka du dhe, që s'ki që ka shtrumë për me me voqë prej. Jo, jo. Aje, po t'i banë. Po. Lidhësh ma të nej, me vojnë nga kria, më s'va bit. Po, kje. Kje. Nej, te gëllaj vari ka kria. Prek ma se. Aaaa. E s'prek ma se. Kje, ma më se prek. Prek jam e. Prek jam e. Teba. Se siguri një, noni me. Teba. Kje, është e dhona. Sigurimi. Pak e kini me vojt, krije me. Nja është ti vojt në besh dhe një përfaron në punë. Ta plasin zebrën? Jo me voje. Të shtrati të në qumë. Të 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 Këtë më prishë. Pak të bërë, neve në është kaptuz më shavra një, puke hinë më rejnë hajtë. Hajtë e me këshot një. Dhe shumë bëjke zima, valla pila. Unë jam gjekë, thash këmë më vrakur të ashtë. Valla pila. Përshëndet e kjo është pranki. Ani në sejri tha, ka më të disponu, ka më... Valla pila më këtë. Jo, jo, që këtë, e të qavit. A të shesh më sratë. E të qavit. E të qavit. A di shkaj mëra? Smuja taj kjo pak. Mu më duk se ju fri barë kjo Allah. Tru një jo, tru një qatë shumë. Pa e di sa ku mu shtru une që t'nej në rrujt. A di shka më kartë të shtimi ma, shtem të minut, shtem të minut. Le e qiri kësi si coftin, kër ka nga e si mumin kër e ku më baftin. A, u shko. Si zhabe le pedecit. A, cë më shale vida. Shumë. E cë më sti më me ndalë në sene. Videoklip ishte kjo, shpresoj ju këtë përqy. Shka me bërë tim flatra e hangër pranke, që deshte me më bërë mu, po në fakt, kjo ka konë ideja e Nuredinit, që në bashkëpunim me mu, e kina bërë ketë. Unë të ju këmë thonë, se me Nuredinit shumë sejnë do bërë. Oh yeah, Nuredin, best friend forever. Okej, bro? Kështë të. Mos harëni mi bërë të like, subscribe, share, du në share nga për Facebook, kejt me bërë, valla bërë. Ale, že, čím je video těra?